Kemi ballakumën e nuses. Kjo ka qenë një traditë e vjetër që nusja kur shkonte te shtëpia e burrit për herë të parë duhet të çonte tre lloj ballakume, që është më e madhe se të tjerat dhe do t'i vinesh edhe cilësia e dorës së gatimit të familjes nuses. Bukur shumë. Pastaj kemi dhe ravanin. Revania. Që është bërë me po me miell misri, edhe qoftë e keni dëgju që ballakumja është lezeti, ravania është sekreti. Jo kushdo e bënte. Dëgjo, nuk e kisha dëgjuar. Po, jo kushdo e bën, është një çikë e vështirë. Është me një fjalë. Është më e vështirë se ballakumet? Revania? Po, është është ëmbëlsi gjevreke, që ka mundësi në momentin që e pjek kjo mushet diku në gjysmë. Me harq, edhe normalisht fryhet, por kur thonë që nuk del mirë që pritet, shkon prapë në vend. Por na kështu na del mirë mashallah vetëm.